Deputeti i Partisë Demokratike në Vlorë, Bujar Leskaj, së bashku me kryetarin e Degës lokale të partisë, Atirt Hoxha, e drejtues të tjerë të Degës, zhvilluan takim organizativ me strukturat në lidhje me protestën e datës 20 shkurt. Dhe gjithë ata faktorë të tjerë që janë bashkuar në këto vite Partisë Demokratike dhe në veçanti janë bashkuar në këto kohë të fundit. Kryefjala e takimit me strukturat e Partisë Demokratike Vlorë ishte pjesëmarrja në protestën e datës 20 shkurt, proteste thirrur nga Partia Demokratike dhe forcat e faktorët e tjerë opozitar. Jemi në rrugën e duhur për ta zhvilluar në nivelin e duhur këtë protest e cila vjen një datë simbolike, cila simbolizon rënjën e bustit të diktatorit dhe u mendoj që ky kryeministër, kjo qeverisje, në të gjithë të 11 vjeçar të fundit qeverisës të qeverisë qendrore, mendoj se e kanë tejkaluar, do të thosha unë, edhe regjimin komunist me arrogancën, me kapjen e pushteteve, nga pushteti ekonomik, nga pushteti lokal, në pushtetin mediatik, në pushtetin në gjyqësor. Pra, unë mendoj që ky kryeministër, kjo qeverisje, në mos se ka tejkaluar, është barazi me Enver Hoxhën dhe kështu që mendoj që është koha që gjithë së bashku të protestojmë datën 20 shkurt. Në fjalën e tij, deputeti Leskaj thekson detyrimin dhe obligimin që të gjithë antarët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike kanë për pjesëmarrje në këtë protest në respekt të atyre martirëve të demokracisë përgjatë viteve 1943-1990 e themeluesve të Partisë Demokratike në qendër e Vlorë përgjatë viteve 90-91. Ne qytetarë vlonjat dhe ne demokratët vlonjat, unë mendoj që e kemi detyrim, e kemi obligim pjesëmarrje në këtë protest. Në radh të parë kemi detyrim në respekt të vuajtjes dhe të kujtimit të gjithë atyre martirëve të demokracisë të viteve 43-90. E kemi respekt dhe obligim ton për gjithë ata themelus të Partisë Demokratike në qendër dhe në Vlorë në vitet 1990 dhe 1991. Por dhe më kryesoria dhe prata qytetarë vlonjat, qindra që kanë qenë, që kanë marrë pjesë në atë protest që rëzuan diktatorin Enver Hoxha në 20 shkurt të vitit 1991. Gjithashtu, Leskaj theksoi 10 arsye përse duhet të protestojmë në datën 20 shkurt, ku në themel të çdo arsyeje qëndron korrupsioni dhe politikat shpopulluese të sektit Rama.